Vazhdojmë me tutje, një telefonat. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Selam aleikum, i vëllai musliman nga Zrica, vëllai dash. Po, vëllai, cila është pyetja juaj për hoxhën? Pyetja ime për hoxhën është kështu. Unë kam gruan, i fal 5 kohë të namaz dhajën. Pa. Edhe është në një fakultet të fakultetit të në Zvicër. Po problemi që ndrën të mbulesa, se e mu kruja më ka thonë edhe i kim planët që edhe një vit e përfëndon fakultetin edhe inshallah më mbulu. Pa. E pyetja ime është për hoxhën se qësh e gjykon pritjen edhe një vitit përfëndimit fakultetit edhe për me vënë mbulesin inshallah. Po kemi të qatë pyetjen vëllai nderuam, Allah shpëlbof, selam aleikum. Dhe sa ai vëllau para prakisht që veti se e ka vënë mbulesën shoqja për shkak fakultetit. Unë i them, alhamdulillah që po falni namaz vëllau. Edhe ju edhe shoqja e juaj. Mirë po, në perëndim fare nuk paraqet mbulesa, pengesë. Për kundrazit të qenë në fakultet, ka mundësi me qenë mjet i mirë i davetit për shoqet e saja, për rrethin e saj, që të shohin se qëfar ndodhe dhe qëfar e ndryshej atane. Askush nuk mundet me të adhonë lehtësimin e vonimit të obligimi që ki kërshjallatare. Kjo është obligimi vonum. Mos kryre e këti obligimit është vonume. Kush na garanton neve sot se dalim për kësaj studio sot? Kush të garanton ty dhe mu se sonte do ta mrrim natën? Neve për çdo ditë, për shembull, në qytetin ton kemi të vdekur. Dikush e ka mrrim mëngjesin, dikush se ka mrrim, dikush e ka mrrim natën, dikush se ka mrrim. Ne prej kate marrim këtë guxim që me mkatu edhe një vit kashallahu taala. Çdo vonesë është mkatim kashallahu taala. Dhe si i tillë Zoti na ruaj, nëse Allah s'është razi, dhe ne po këqyrim me qenë razi rreth i yn, ku jemi të studiu dhe me plëtsu dëshirat e të tjera, atëherë kjo vla nuk është islame e vonesa e tilë dhe quhet mëkat. Prandaj, du të me bëtë të obet e ka Allah tala dhe motra, shoqja ju i rasin konkret, duhet me embullu vetën e saj pa humë ko sot. Nëse del për jashtë, do të më dal më shami. Me tregu që unë jam muslimane. A di ku është problemi muslimanëve në perëndim? Problemi muslimanëve është në mos identifikimin e tyre si musliman me mënyrën e jetesës dhe veshjes së tyre. Dhe dihet që ata e kanë një shoqe të klasës që është muslimane, cila jo vetëm që i fal namazin, por dhe vishet sipas mënyrës islame. Andaj Allah ja bëf dashur inshallah kryerjen e këtij obligimit fetar, që nuk është simbol, po është obligim, dhe inshallah i shton dije të hajrit dhe e bën dobishme për muslimanët e ummetit tonë.